Policia e Tiranës po tenton të bllokoj protestën antikorrupsion të çtunës nga ana e lëvizjes bash. Sipas një shkresi që na ka drejtuar drejtori i policisë Tiranës, Tonin Vocaj, ne nuk na lejohet të dalim jashtë shtesës Skënderbej të shtunën dhe mbi të gjitha të mos marshojmë drejt bashkisë Tiranës dhe kryeministrisë. Arsyetimet e drejtorit policisë janë të pabesueshme dhe funde krye antikushtetuese. Ai na thot se ne me marshimin ton do të prishtim, le të themi rehatin apo funksionimin normal të institucioneve dhe do devijonim trafiku në qytetin e Tiranës. Tani, me sa duke në sultanatin e Edi Ramës, ti nuk mundet protestosh duke prishur rehatin me zërin tënde, me praninë tënde të drejtuesve të institucioneve. Ku në fakt në botën demokratike protesta paqësore pikërisht kjo është, që të prishësh rehatin drejtuesve të institucioneve dhe të kërkosh llogari që ata të kryejnë detyrën e tyre. Edhe më absurd është pretendimi i policisë sa kohë protesta do zhvillohet ditën e shtunë, që është ditë pushimi për institucionet. Pra, në godinat ku ne do të kalojmë, pranë cilave ne do të kalojmë, sigurisht nuk do të ketë as funksionar të lartë të shtetit me gjasë, as funksionar të ulët të shtetit. Nga ana tjetër, institucionet në Tiranë, institucionet në të gjithë botën, janë të gjitha buzë rrugës. Në këtë kuptim, ti nuk mund të protestosh paqësisht asnjëherë përpara institucioneve, në qoftë se përkohësisht dhe pjesërisht nuk devijon një pjesë të trafikut. Tani, sigurisht, për policinë e Tiranës edhe për zotrinë e madhe në krye të sultanatit të quajtur Edi Rama, protestat me leje duhet zhvillohen vetëm në pyll ose në mal. Tani ne mund të ishim të gatshëm të vendosim edhe në pyll edhe në mal, por kemi frikë se edhe aty mund të prishim rehatin, sigurisht jo drejtuesve të institucioneve, por të zogjve edhe të kafshëve të pyllit. Tani fatkeqësisht në Shqipëri drejtuesit e lartë të institucioneve janë ose të rësisht servil dhe ose të rësisht hajvan. Fatkeqësisht na ndodh edhe ky rast që në gjykimin ton po tejkalon çdo rekord të hajvanërisë edhe të servilitetit të drejtuesve të institucioneve në raport me atë që ne e quajmë kreu i sultanatit, pra i quajtur Edi Rama. Po për te ironisë, ky lajm ose ky njoftim i policisë shtetit përbën një shkelje të rëndë të lirive kushtetuese të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Ata po përpiqen të na pengojnë të protestojnë paqësisht, e theksoj, paqësisht përpara institucioneve dhe mbi të gjitha në një ditë pushimi. Kur këtë tentojnë t'ja bëjnë një partije si Lëvizja Bashk, e cila në zgjedhjet e fundit në Tiranë ka dalë parti e tretë, imagjinoni se çfarë mund t'i bëjë policia e Tiranës dhe aparatet e tjera të sultanatit të Ramës, qytetarëve të thjeshtë të Republikës së Shqipërisë. Gjithsesi, unë me këtë rast dua t'i kujtoj Zotit Vocaj dhe çdo nëpunësit policisë shtetit që mund na pengoj ditën e shtunë për të protestuar sipas itinerarit ton, që do të përballen me pasojat e ligjit për shpërdorim detyre. Të drejtat që ne na i jep kushtetuta dhe ligji nuk mund na i mohoj maliqi i madh apo maliqet e vegjël. Nga ana tjetër shfrytëzoj rastin që t'i kujtoj të gjithë qytetarëve të Tiranës të bëhen pjesë ditën e shtunë orën 11 nga sheshi Skënderbej në një protestë të madhe antikorrupsion. Ne duam të ngrejmë zërin kundër korrupsionit, kundër kapjes së shtetit dhe mbi të gjitha për drejtësi shoqërore. Sa më të shumë protestë, sa më të vendosur protestë, me zë sa më të lartë. Koha nuk pret më.